Në fshatin Vithkuq të qarkut të Korçës, ku është ndërtuar vepra e parë energjetike në vitin 1936, sot në 2021-in, banorët vuajnë nga mungesa e vazhdueshme e energjisë elektrike. Sipas tyre, ky problem ka vite, ndërkohë që është bërë më I shpesht muajt e fundit. Neve kemi gati, mos të them, po mi 2-3 javë që nëna prijen dritat. Ore, po nga sfaham do të bukë. Në vend të vem lukën në gojë, po vem në gushë. Ne e paguajmë energjinë elektrike, po që të rrimë në këtë kohë, do me thënë, 50 vjetë, ashtu, e të rrisë pa dritë turpes. Ndërprerja e energjisë elektrike shkakton probleme dhe të bizneset e fshatit. Ne themi të navit të bëjmë vend turistik, si të bëjmë vend turistik neve kështu, s'kemi për ditë dritë. Unë par di e bile mora, njoftova dhe prefektin se kisha turista nga Tirana. Edhe më, I them prefektin osi ashtë kjo punë, sepse ne po të përrojmë, na vinë rendë, ku na vinë turistët. Prefekti më thotë me kandile të rrinë sot, s'ka gjë thotë. Unë nuk po kërkoj atë që nuk mund ta sjell asnjëri. Unë kërkoj korrenti si gjithnjë. Kishim drita në 36, s'kemi në 2021. Këtë fakt e pranon edhe kreu I njësisë administrative, I cili shprehet se pavarësisht shkresave të dërguara nëpër institucione, përgjigja dhe zgjidhja mungon. Ka patur shkputje të herpasueshme. Ky problem nuk është se lindi vetëm javën e fundit ose dy javorët e fundit. Ka mbi 4-5 vjet. Shkresa kemi bërë, po pasqyroj shkresën e fundit fare drejtuar drejtorisë rajonale ose e Korç, shpreh idenë se do bashkëpunoj për zgjidhjen e këtij problemi. Zgjidhjen e problemit? Deri tani jo. Euronews Albania mundu që të kontaktonte me drejtorin e operatorit të sistemit të transmetimit, I cili u shpreh se nuk është përgjegjësia dhe kompetenca e tij lidhur me rjetin amortizuar elektrik të njësisë administrative të Vithkuqit, duke kaluar përgjegjësinë të gjithën drejtuar OSHE-s. Nga ana tjetër, drejtori OSHE-s u shpreh se ka të ndaluar për të dhënë pronuncim në media lidhur me këtë problematikë.